Kushtetuta e Maqedonisë miratuar më 17 nëntor të vitit 1991 garanton të gjitha të drejtat e qytetarve, por vlerat themelore të kësaj kushtetute janë shkelur, deklaroi prokuroria speciale Katica Janeva në hapje të konferencës për shtyp. Shkelja është bërë sidomos me përgjimet e paligjshme nga ana e DSK-s, ku është shkelur privatësia e qytetarëve të Maqedonisë. Janeva deklaroi se nuk ka frikë nga askush dhe në mënyrë profesionale do të punojë në plotësimin e mandatit që ka marrë përsipër prokuroria speciale publike, në interesë të gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Përfshihen 10 persona të punësuar dikur në DSK, por edhe tani nga nivelet më të larta në nivelet më të ulta të saj. Këta persona kanë keqpërdorur të drejtën zyrtare dhe kompetencën. Ekziston dyshim se personat kanë keqpërdorur sistemin e përgjimit. Dëshmitë tregojnë se nga 2008 deri në 2015 është ndjekur komunikimi mbi 40.287 numrave telefonik, për të cilët nuk janë dhënë urdhra gjykate për përgjim. Përgjimi janë bërë edhe para se të merret një urdhër gjykate, por edhe pasi që ka përfunduar i njëjti, ndërsa gjithsesi janë përgjuar 1.541 numra telefonik, tha prokuroria Fatime Fetaj, gjatë pres konferencës së sotme ku prezentua lënda shënjestra. Fetaj tha se dyshuari kryesor në këtë lëndë ka urdhëruar përgjimin e telefonatave të personave të ndryshëm, të afërt me të, por edhe të personave të spektrit politik dhe antiafarist. Ndërkohë, i dyshuari i dytë edhe duke ditur se nuk ka urdhra gjyqësor ka urdhëruar përgjimin e komunikimeve. Pa pasur urdhër gjyqësor, transkriptim të përgjimeve kanë bërë edhe persona tjerë. Përgjimet janë hetuar nga dikush tjetër, cili më pas audio transkriptat i ja ka dhënë një personi tjetër, i cili më pas përgjimet ja ka dorëzuar tek një personi një partie politike. Ali Ahmeti është shpërgjuar në dy numra telefonik mbi 1000 ditë, mendu tha që është shpërgjuar në dy numra telefonik mbi 2000 ditë. Jube Boshkovski është shpërgjuar në dy numra telefonik mbi 400 ditë. Musa Xhaferi mbi 1600 ditë. Për një kohë të gjatë është shpërgjuar edhe Imer Selmani, deklaroi prokuroria speciale Lençë Ristovska. Ristovska theksoi se kjo prokurori nuk punon në urdhrat e askujt dhe se nuk po tentojnë të ndikojnë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare në vend dhe se hetimet e tyre kryhen në bazë të fakteve. Ristovska ritheksoi se edhe në këtë periudhë të mbledhjes dhe analizimit të fakteve kanë pasur vështirësi të shumta. Lënda shënjestra është e ndërlidhur me të akuzuarit në lëndën Puç. Zoran Verushevski është shpërgjuar për plot 600 ditë, ndërsa gruaja e tij është shpërgjuar mbi 800 ditë. Për 1150 ditë është shpërgjuar i akuzuarit tjetër në lëndën Puçi, kreu i SDM-s Zoran Zaev, përgjimi i të cilit pjesën më të madhe të kohës është bërë para marrjes së urdhrit gjyqësor për përgjim. Procesi i përgjimit të paligjshëm ka vazhduar edhe në vitin 2016. Prishja e sistemit ka ndikuar në vështirësinë e hetimeve të prokurorisë speciale publike. Për prishjen e tyre tashmë ka hetime, deklaroi prokuroria Fetaj.